إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Me që do lafe të cila tash i fola, hutbja u bon të aman. Sot nuk përdu me kalzu ders, përdu me kajt dert. Me gjematin tem, me vlaznit e mi, me ato të cilët i kam ma dashër dhe thot në këtë gjami, me ndoj që ishala keni me më kuptu që ata shka përdu e dhe thot me spjegu me juve. A e një razi jo vdezen. E kam një shok. Allah i ka dhonë kalabalëk fëmija ti. Dhe që fëmija ka, isha Allah Zotë i arun. Para një 5 vjetëve, ma kish parashtru një pytje, edhe më tha, hoxha, Allah i ka dhonë kalabalëk fëmija, që shti edukoj? Unë e pa u menu heq, ja këmë dhonë një përgjegje. I këmë thonë, Allah i dashër, shumë letan kje punë, qysh ushqej me halal, si ti ushqejsh me halal, s'kan ku shkojnë, kanë më botë hajrit, inshallah. Pse? Se njeri qëta shka e hanë, me qëta zhvillohen qelizat të cilat i ka në trupin e vetë. E pi qelizave të cilat zhvillohen janë edhe qelizat e trunit. E nëse qelizat e trunit ushqehen me halal, ato kanë me menu halal, s'kan ku me shku. Kur frik një dit, apet po ma parashtron njëtën pyytje, unë apet po e apë njëtën gjevap. Unale po thot, o hoqë, që shë ke mojt menbe para 5 vjetëve ta kumë parashtru që të pytje, ma ke dhonë të njëti në gjevap, apet që tahi, po ta parashtruj, apet njëti në gjevap. Thash, apo do në drejt me të kalëzhu? Tha po, thash, valoj, se dish, djesh ka kumë hongë, jo para 5 vjetëve kujna qëfar gjevap i kumë dhonë. Po pse ma dhove të njëten, e thash po të kalëzhoj. Që të Kur'an të cilin na e kina, ki Kur'an ashtë shablon. Edhe kur dikush e parashton një pyetje, sukur e jotja, jep filan shablonin. Edhe s'ka me dal pi ati shablonin, s'ka ku shkon. E për ata syje pra, Kurani është një shablon për jetën e insanve. Cilën do problem shka e kije në shoqëni, cilën do problem shka e kije, shablonin e ki. Veq e merë edhe e praktikon. E ta shëto shablona, mas mirë ti kush i kuptojnë, i kuptojnë ulemat që ato të cilët mirë me fjallët e Allahot edhe me fjallët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E nëse ti nuk mundesh me kuptu që atë shablon, shko vete, ka hoxhëllar sot. Ja sot kena Shqiptaria hoxhëllar, ja kur. Kemi hoxhëllar në rangin botëror. Isha Allahu Gjilal i runë edhe jep sukses. Ata shka përdu me të regu ka da një herë o vlezen kur përlezojnë Kur'an, edhe kur për e mati poplin tem, për më doko që ma shumë i përngajna poplit Musës. Isha Allah, Allahu Gjilal në i falë kusuret. Pse për thamë i përngajna poplit Musës? Musa a.s. Allahu Gjilal i ka thonë, hajde, për du me ta zbrit të vratin. I ka thonë, meri me veti 40 burra, hanë besimtarë. Edhe Musa i ka morë që ato 40 burra, edhe ka shkue me morë të vratin për Allahu Dhul Gjilal, se të vrati i ka zbritën në plaka, nuk i ka zbritë si Kurani përmen që me mësu për nga mirë sallallahu aleyhi sallam, po i ka zbritën në plaka. Edhe ka shku Musa aleyhi sallam të popli vet, ka e kalon vlavin e vet Harunin, se zati kër i ka orë për nga me dhëki Musa aleyhi sallam, ka thonë o zët, jep ma bedhë një krah, e Allahu Dhul Gjilal e ka quë Harunin për hatër të Musës, mi janë ndihmue në misionin e Musës. Kur shkon Musa a.s. me mor të vratin, popli i Musës, apo me thonë Beni Israel, të mështë të thamë Jahudit, shka bojnë, i shofin këshite e vetë. E këshite e vetë do thotë kër i shofin, ato do thotë pi bojnë i badet do putnave. Edhe ju shlohën Harunit, thënë, po, na pse, mësë me bërë dhe na një potonin, qëri këtë Samir, për i lutën, për shofin, kërë di shka. Edhe Haruni,
Akonën alayhi salam i but. E ka pa që po bëhet përçarje, s'ka dash po bëhet përçarje i kalon. Ato çka bojnë e ndreçin një viç. Një viç pi altanit. Për mi boj badet. Kur vjen Musa, kur e shef, kujna i shluhët mas për i herë, vlavit vetë. Se tërhozin ma të madhë kush e morin. E morin që ato shka e në kryje. Ha? Ja hoxhëllartë, ja politiqartë, ja përgjecat, ja direktorat. Ato poshtë, a gjë, si këshirë kërkush, atë batë madhën shkojnë e kapin. Edhe e kap ka vlavin e vetë për mjekre. E kap. Në Kur'an ashtë e përmend, i thotë, ja ibn e ehi, la të ehudhni bilihjeti, o vlavjem, mësë më kapë mu për mekre, për shka, thot, unë u tuta pini pune, qka u tuta, ella u ferrike bejnë bëni Israel, që mësë ti përqaj bëni Israel. Edhe na hoxëllart, kada njëherë, jemi në qëtë pozicionin e Musës a.s. Vjen dikush nga parashtron dhe një pytje, ose donë me bonda një punë, edhe na e di nga gjevapin shumë mirë. Por si t'ja ka dhe nga gjevapin truq, ose së kush ka thonë të na poplin, në sakist madhe mi mshu, bam, me praj e ketë për minëherë, qka bëndë fitne për qamje. E që për mësë më bëndë fitne, për mësë më bëndë për qamje, ka dhe njëherë a njeve, s'njeve, a pash, s'pash. Ka përce, ajtë se një dakikan, s'fa ka quda tridana, thonë atë shkijet, apo këtën, edhe ka përce. Ama na, shka jena që të në do tëtë, ma që dhe një po foli, po edhe në Kosovë, edhe Shqipëni, edhe që të vene që të shka jena, duke nejt me kushit e ton, ja kina njës shumë mu solidarizu. So ja kina njës mu solidarizu, sa që dhe thot edhe festat e tine na i festojna. Ha? Edhe nëse bëndë një statistik, kush ka kris ma shumë për vitin e ri, a shkijet që i kanë fest tinve, apo na muslimant, unë jam garant për qenë i bindur që na muslimant jaf kina te kalu atinve. Se na muslimant i na ato shka i bina petardat, na muslimant i na ato shka i bina babadimnat, na i na muslimant shka i bina jelkat, na i na muslimant shka i bina balonat, dhe thot ketë na e organizojna ketë punën e festimit vitit ri. E këtu përja përngojna kujna jahudive, ishallah Allahu dhe gjelar na i falë. Na ka dhe njëherë do punë nuk mujna me i kuptu. Nisoj su kush ka smujnë me i kuptu, kush shok të pejgamberit a.s. Me një rast, pejgamberit sallallahu a.s. shokve të vetë ju ka thonë, kush mi garanton mu dy sene, unë ja garantoj gjenetin. Dy, o vlezëm, nuk janë shumë. Kush mi garanton mu dy sene, unë ja garantoj gjenetin. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çajo shka është mes dy buzëve, edhe çajo shka është mes dy kombëve. Mes dy buzëve, e ka ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dur, shka gunha, ha? Edhe mes dy kombëve e dini mo shka ka mes kombëve. Që ta mes kombëve e kanë kuptu së haptë, se punë e ronë, ha? Nuk ka një punë e letë kjo. Ama ka thonë gunha, shka ka pi gunhës? Edhe i ka thonë njën i shokve për shokve për nga mërë sallallahu a.s. Madhi, i cili akonën kogjamiti sahabi, ha? I cili ka bon thirje një men, që e ka kuptu dinin shumë mirë, i ka thonë, oj dashmi zotit, a për shkak një gunhës njeri me hinë në gjehenema? Ka thonë, Allah e të falë të vëmuaz, pa nuk janë shumë njerëzi që ka hinë në gjehenem, sebe pi gunhës vete. Sebe pi gunhës vete, ka me hinë gjehenem. Ka dhe njëherë na e kuptojna një laf. A e kur gjohë heq? Ja, ja, qaj laf janë shumë më rëndësi. Qysha është qaj lafi? Lafi ma i dashur të Allahu dhu gjelalë, cili është? Ha? Me thonën, la ilaha illa Allah. Nuk ka zotë tjetër përvesa Allahut. Që kja është lafi, shka ma shumë ti e donë Allahu dhu gjelalë. E neve kur të adek dikush, shka bojna? Kila qef mi aboni qelime. Pse mi aboni qelime? Po mi ashtu që të lafet e mira, që atina shpirti, që atina rametli, shka e kina quve për në heret. Nuk pëhina na këtu, ashtë me suneta, nuk ka me suneta, ashtë e pranume, nuk ka pranume. Për shka? Po pedina na se që ki laf, ashtë shka ma shumë ti e donë Allahu dhul gjelal. Allahu në Kur'an për thot,
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ. A ka Allah më të mirë se sa me thirë apo me folë një laf për Allahun dhul gjelal. Masën e shka për thotë, وَعَمِلَ صَالِحًا. Dhe thotë, masë për herën, lafi, masën e vinë punë. Për atë arsye, o vëllezër, lafin, derisa e kin kryje, edin, nësa është i mirë, e kin një sevap. Nësa është i mirë. Po nësa është i keq, nuk i gjuna hiq. Hiq nuk i gjuna. Keme nu da një laf të keq, da një pun të keqe, edhe, që ka thu, e ullu billahim në shetanë rrëgjim. Se vjen shetanit banë vezvese. E kur ven shetanit banë vezvese, në kryën tone, s'folet i kur gjo. Veshtu, e ullu billahim në shetanë rrëgjim, se aja është pi shetanit, të largohet shetanit. Ama kur e ki një laf të mirë në kryje, edhe e thu, dhet se vapet shkruhun. Dhet, mas pakt, e dikujna 20, e dikujna 30, e dikujna pakufi hiq. Ama kur e ki një laf të keq në kryje, edhe e thu, shkruhut një me një. Kja për rahmetit a Allahu dhu gjilal. Lafbe, kisë koka kur gjon. Po mirë, lafi ma i keq cili koka? Lafi ma i keq, shka ma shumë të urejnë Allahu dhu gjilal, me thonë, Allahi ka gjallë. Në u dhu billah. Ha? Në me ke Allahi së koka, sa duhet më konë, po për deshka me animu me një gjallja, me animu me një qik. E që kërë fjesta e fund vitit, ha? Shka ashtë? Ashtë një fest, ku festohet lindja e gjallit zotit, në u dhu billah. Lindja e gjallit zotit. Po që dahi shka ka një pun qeter? Edhe që tu, apet ka divime, apet nuk ka bashkë si e krishterve, që hajtë po thojna për animojna krishterve paka, për këtën, po vetë krishtert, në këtë punë nuk janë një fjale. Disa e festojnë me 25-tin, disa e festojnë me 7-tin. E këtë kompromisin, ku që ka bon, mu konë midis, asë 27, asë 25, asë 7, po mu konë në fundi i vitit rëthënishi, e kanë bon kompromis, dhe thot besimet e paganëve të cilët janë konë për para. E baba Dimni, që ka na i mësojnë a fëmijët e tonë, baba Dimni është një njeri, i shkili, bjerë, dhurata, e kujdi, shka tërta mërta, është dhe thot besim i paganëve, nuk kanë besim i krishterve. Baba Dimni as papa, njeri numër një, i kishës shka është nuk e pranon. Është besim i kujna i paganëve, dhe thot as krishter, dhe thot nuk është. E tash na muslimant duhet më këthi në sensë. Pse duhet me besu? Po duhet me besu për me hinë gjenet. Pse? Se hadithin të cilin po e transmiton Buhariu edhe muslimi, po thot, vallohi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, umeti i krishterve, edhe umeti i jahudive, nëse nuk mëzojnë besë mu që jam pejgamberi i fundit, s'ka gjenet për ta. Ha? Do thot, edhe jahudit, po edhe krishtert e kanë për obligim me besu për nga merlëkin e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Nëse nuk e besojnë, gjenet nuk ka për ta. Nuk përduhën e me thonë që veç muslimante dhe s'ka qeter. Po kjo është hadithi për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem. Qka përduhën e thonë? Përduhën e thonë që Allahu dhul gjelal, pite Ademi aleyhi sallam, tek të erti të Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ka një pengamer, janë 124.000 pengamer, 124.000 pengamer. Tek të erti të Musa a.s. A ka dikush pengamer e cili ka thonë që Zoti ka gjallë? Asnja. As jahudit nuk thojnë, pas i thartë e Ibrahimit a.s. nuk thojnë, pas i thartë e Musës e Nuhit e këtëve këtinve, asnja nuk thojnë që gjallë i ka, që Allah i ka gjallë, në udhu billah. Ata që ka e kanë shpikën, kush janë? Janë krishterët. E këtë shpike që e kanë bërë, kanë dhe ardhë apet islami, apo Kurani, edhe javë ka demantu dhe thotë këtë shpifje. Edhe këtë shpifje ja kanë demantu edhe na, ka 5 herë në ditë e demantojna, kur e kënojna elhamin. Ma në fundë, qka thojna? Gajril magdubi alejhim, u alet dhalin. O zotë, mëstaban neve pjatinve me cilët ti je i hidhnum, ashtë jahudit, edhe ata të cilët janë të hupë. Kush janë të huptit, janë krishterët. Për shka? Për atë arsye se e kanë deviju dinin, pini zotit i kanë bo tre zotna. E kanë bo zotin, e kanë bo gjallin, edhe kanë bo shpirtin e shenjtë. E atë janë njashtë, një, bojnë tre, e nuk bojnë një.
Dhe thot, këto e kanë dalashit këtë punë. Pra ta syve na lutjen ton, namazin ton, 50 dit e lutëm i Allah, dhe në o Zot, mos na ban për atinëve të cilët ti e i hidhrum, pas mos na ban për atinëve të cilët e kanë deviju punën tonë. Për këtë arsye pra, njeri u këtë punë duhet mirë me i kuptu, me di se kjo ashtë besim. Për një lavgoje, hinë gjenet, po për një lavgoje, në udhë billah, e merë hidhrimin e Allahu dhul gjelal. Hala më argument i forë se kjo çka ashtë, dini krishter, i cili sot ashtë për momentin, çka matë fort janë katolikt edhe ortodokst, mos hinë për ato sekte qera se ka pëllot, a i dini se kur ka ndalë në si përfaqe? 325 vjetë mas vdekjes Isës a.s. 325 vjetë. Ha, imperatori Konstantin i kam ledhen besimtartë e Isës në atë vakt, ka thonë hajde se përdojna me shpalë këtë punë. So, 325 vjetë. Kur i kam ledhen, i kam pasën 70 ingjila. 70, jo një apo 70. Shka ka bon, i ka gjek krejt. Krejt i ka gjek, i ka lanën veç 4. Edhe sot në dunjo, te ketë krishtert, 4 ingjila janë. Po mirë, Isës sa ingjila i ka nartë? Nja i ka ardhë, nuk i ka nartë 4. Hajë që përthojnë ato shka i ka gjek, nuk zihin ato. Mirë, Musës alehi selam, sa te vrata i ka nartë? Një te vrat i ka ardhë. Sa te vrata sot janë dunjo? 3 te vrata. Një te vrat e kanë jahudit, një te vrat e kanë krishtert, edhe një te vrat e kanë një grup sekte pak më e forte jahudive. 3 te vrata. E qëta i cilin me besu, cilin ashtë ma i sakti. Ndërsa muslimant, sa kurona i kanë? Nja e kanë. Pa marë parasysh se sa firka i na na, edhe sa grupacione i na të ndobës. Edhe na nuk kina përmena more erë, edhe na kina Shia, kina Sunni, kina Bektashi, kina Allah i na rujt. A pëton, i na përqa, shumë i na përqa, ama kur vjen puna të Kurani, një Kurani kina. Nja, veç. E qiki Kurani jo, nja shka e kina. Deshko në Amerikë, deshko në Mekë, deshko në Kinë, deshku dushko, ha, elhami ashtë i njëtë. Puna e Isës të ke e që të shka e lezojnë Kuranin ashtë i njëtë. Si pas mësimeve të Kuranit, Isa kur ka linë? A ka linë dverës apo dimnit? Jo, të na në Kuran thot që kur i ka ardhëm vakti për me lindë me remës, ka dalë pi atina tempullit, shka e përmenëm javën e kalum, se i ka ardhë marrë mo benet ati në tempull, shka e ka rujtën Zekëria a.s. ka shkue në fush, edhe apështet për një hurme. Kur apështet për atë hurmen, Allahu dhu gjilal e ka inspiru, ka thonë, oj merem, shkune këtë hurmen. Shkune se kanë me të ra fryte taze, fryte taze. E hurmat kur pjekën a verës a dimnit? Verës pjekën. Dhe thot, për këtia jeti kuptohet se Isa ka linë verës e nuk ka linë dimnit që shë e parashofin këto. Nuk përdojna me hinë ati kur ka linë, kur s'ka hinë. Por na përdojna me thonë një senë. Isa nuk ashtë djali Zotit. Ha? Edhe neve muslimanve nuk në atakon mi thonë da nikujna sreshtë një praznici. Ha? Isus vërës kësna, ose Isus se rodi, ose kuj di qka, për me abon qefin dikujna. E kina kojshi, e nderojna, e respektojna, edhe i thojna lekum di nukum, vëll jedin. Ju e kini fejnë e juj, na e kina fejnë tonë. Ama me fejnë tonë, Isa është pejgamber i Allahut. Edhe na shka thojna amenar rasulu bima unzile ileyhi min rabbihi wal mu'minun kullun amene billahi wa melaiketihi wa kutubihi wa rusuli. Që ka besimi jo? Ha? Pejgamberi Allahu dhu gjelal ka zonë bes që Allahu është nja, edhe ka zonë bes që me lashet janë Zotit, edhe kanë zonë bes që librat janë Zotit, edhe kanë zonë bes që ketë për nga mërtë, që Allah i ka që janë hakë. Qka thojnë aman fund, la nu ferri ku bejnë e ahadim mirë rusuli, na nuk bojnë adalim në mesin e muslimanve. Nuk bojnë adalim. Na veshtojnë a Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ashtë i fundit
në këtë mision, ama nuk e bojnë as Zot, as nuk e bojnë as gjallë Zotit, ha? Edhe nuk bojnë as zulum, si kush ka bojnë jahudit, duke thonë apëton ashtë bir i lavirës, po as nuk bojnë as zulum, edhe nuk e të projnë, si kush ka thonë krishterët, ashtë gjallë Zotit, qka janë pejgamberët e Allahut gjithë, të cilët kanë ardhë për me namësu nisen, me namësu që Allahu një është, edhe qaj i cili thot që s'ka Zot jetë përveç sa Allahut, Allahut ju bëhët qefi shumë. Edhe saherë shka thuti, s'ka Zot përveç sa Allahut ty të mjellët një dru në gjenetin tanë. E para me dojë një musliman, i cili ashtë i devot shumë, ka saherë në ditë, thot la ilaha illallah. Ha? Para me dojë gjenetin këtina muslimanit, se sa e ka të bukur ki njeri, gjenetin e vetë me këto lafe të bukurat të cilat i ka thonë. Lësë Allahun du gjelalë, me në bërë për gjenet live. Se njëherë një anë i pishohet për Amej sallallahu aleyhi ve sellem, ka thonë, oj, dërgumi Allahit, lutë Allahit ja për gjenet live, ka thonë për Amej sallallahu aleyhi ve sellem, ndihmoma me një punë. Ndihmoma. Qysh me të ndihmu, ka thonë, letjetë guha e jote e lakt, duke e përmendë Allahun dhul gjelal. Edhe na pro, nëse dojna me hinë gjenet, e nëse dojna me ndihmu, Për Amerë sallallahu aleyhi sallam, me bo shefat për neve, atëherë pra çka, ta përmend me Allahun pak ma te për duke thonë, La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Edhe njëherë, për e përsëris, nuk deshta me ka gjutë ders, po deshta me ka i dert, me ka me vlasnit e mi, me gjematin tem, që gjematin jem me dit se çka dhe me thonën Isa aleyhi sallam, edhe me dit se çka dhe me thonën dikujna mi a bo për hajrë ose mi a festue lindjen e Isës. Inshallah Allahu dhul gjelal na vedison edhe na ban për atyre me të cilët Allahu dhul gjelal është razi. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.